Unë ja thash. Ja sqarova që mos të, mos. Por vetë të ty. Ja. Por i thash jepi fund se po del për keq, i thash, s'është normale. Ore, unë me i pëlqye, kur qatë keq që s'ka, me thonë, po më pëlqen, unë s'mundem se unë jam i lidhun, më vjen keq, por të njëjtën kohë du si shumë që kupton, ja du të mirën. Një lidhun, Unë jam traumatizuar. Një dita, I was searching and I saw the logo and I was like, Si ke se publiku e din, publiku e din. Because po pse s'më lidhun mu vështirësi? Ti e din, ta kam bërë me kuptu. Ne kuptova, do atë që po flije gjumë, po thash, ku di unë nostalgjia se ndonjë gjë, nuk e di gjë. Na që flejnë e gjumë e ke kuptu? Shumë delulu, rob të shtëpisë. Ka marrë ma. Shumë E besoj. Sa da e deri shumë, s'kam bo diçka keq, po unë kështu s'kam pas, ku me kërë si vajzë, kur gjë më. S'ke pa asnjë gjë keq. Ti be. A, me kur të him asaj bisedë teze pash Allah. Më që po s'munësh me i besu. Me që një vetëm shumë me fatin jetën teme. Shumë. Ai që the që refuzova atë gjë. Can Po we tjetër. still be? Jo, tjetër. Can we still be? She's the best. Doesn't Edhe s'kam dash me marrë kur gjë këtë me pas, pas pika të. And if it ends, can we be Mirë ke friends? bërë. Veç jo të kam. Veç jo të. Vetëm jo që më ke po kam. Po i ka huku edhe për fumin ka ikë. Pinkin, po i Ka lesh. Kam shku për lesh. Mos tregoj gjë. Asgjë, po kam me dalë herë ta bërë. Ja, sigurisht që do dalë, po në një pikë caktuar që do e nxjerrin vet produksionin, po jo ti. Labino ti e din. Me që ka një funit. Jo? Ka pa klipin. Ah, po. Pansha talenti. Atë që janë tjetra që më vinë që seriozisht unë e kam e është vajzë e mirë, ja kam dashur të mirë. Pse nuk ke guxim mua me më fol me mua me i thënë gjëra troq? Që na disi janë nxjerr atje i thash po më pëlqen ti mua. Tu më loj. E tha ke për loj. Unë i kam mësuar që më çfarë aspekti më pëlqen. Edhe ajo tha po, Ka shumë që. Shit, s'e di. shit edhe më shit. Po e di pse më ka këtu, është ka tipi jam, ma din karakteri, okej, disa vajzave ju pëlqen, disa e urrejnë. Sot gjë, kupton. E, thjesht unë e di me dasht, si me po për vetin jam. So, Unë e kisha kuptu para se të flisja me të, por thjesht jam e bindur që ajo po të jetë midis ju të dyve, zgjedh ty. A, Duart sigurta, mani sigure. Apo e kupton shqip? po, jo, ka, Jo. jo. Mani sigure. Po, oh, zot! Si bën si budallën e. Mua më pëlqen kur më me dashuroj kështu. He's so good. Edhe sa se din. Mm? Edhe sa se din. Ah, okay. Se më ka të qukur, më ka të fol për si mi. Ah, okay, ah, okay. Please don't stop the music. Më di që njerëzit tjerë unë kanë me qitë ose të ndi privat në vetë e ta përdorin, por nuk është kurrgjë keq edhe me dalë edhe thjesht unë Nuk ka s'kam asgjë. dashur. Asgjë nuk është ajo pjesë. Nuk ka asgjë, thjesht mund të kapem me këtë idenë, ah, pas ke bërë kështu, je kap me këtë, je kap me atë, po Po, ti unë e ke bëj qenë çfarë du. super korrekt. Unë as kontakt fizik, Po as pikërisht, flirt, as pikërisht. Me çka kam Kështu bërë që lojna. s'ke pse e vret në një farë. Jo, a ti jam tipi që Jo. mua edhe me shku për shembull dal në vend me më thonë dikush je gabim ani I don't care. E po ne bëj si të mendoj që është mirë edhe për mua. Ta pe merr labirinti pra sfidën nëse i ka rrëzuar tëna. Mm? Nëse i ka rrëzuar tëna, po them e merr ai. Ai labirinti i ri. Ka me fitu kapitani po them, nëse i ka rrëzuar tëna. Po edhe. Jo, mirë. Shumë është Më afro. mirë ai se ndonjë tjetër. Shumë është afro të unë të... Mua kështu duket tipi mirë. Djalosh. Këtë, Mu ma jep energji këtë shumë përshtypje më pozitive. jep. Edhe Dhe mu. E, normal është herë duhet me njoft, po ma jep ndjesinë për shkak se me kanë një person që jashtë kisha mujt me nejt me ta. Po, A edhe kupton? mua atë përshtypje më jep. Pavarësisht se kam ndenjur shumë pak, Por duhet me i pa normal. shumë pak, po Se këtë besim s'mush me i pas askujt. Një. Që unë No, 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 no. Po dhe unë kë mram kena pas pak një bisedë tjetër edhe. Po, a e kemi folur dhe bashkë? Po, është e vështirë, edhe ti din që njerëz me të cilët që mirë herë ta vun ka o banorët ose vetë pa iman ka me të qitë kundër. Një mënyrë një tjetër. Po, patjetër. Se ajo është esenca, ajo është me kriju raport atëherë me i shtin në rrezik. Patjetër që po. It's ex of Karol G. Signale. Ai sot. Mm. Po, Prit, tani do të një taksi. pavarësisht se mundova të shpjegoj që. Thash, mundohu të lexosh gjërat siç janë, jo siç të pëlqen ty të lexosh. Po, nuk doja, më kupton se nuk doja të nxjerrja çka kemi folur bashkë. No, Me thënë- it's okay se kësaj, unë thjesht du që ta ketë guximin mu ule me folë, sinqerisht. Unë kur i kam lypë se Biles, biles, më pyeti, tha, këtë gjën tha që po flasim bashkë, a mund ta konsumoj me Klodin? Jo, i thash, këto gjëra janë midis ne të dyja. Jo, jo, tamam, nuk, as nuk du me di që keni folë, po I po të thash, them. as këto të dyja që flasim nuk dalin, i thash, as që kam folur me Klodin, i thash, nuk të them ty. Unë thjesht a di, tash ko 5 ditë, o gja është që unë e kam pa që ai ka pas dëshikim, okej, po nuk mundesh me ditë këto kush për lej, kush kësha. Mm. Nëse ajo ka pëlqen me të vërtetë, unë tash 5 ditë i kam lyp bisedë, mu ulë me fol, sinqerisht. Ajo gjithmonë e ka deviju muhabetin ose e ka sjellën lojë. E mu kjo më bezdis. Sepse je tu mënu me lujt. Ja thash, E në mu nuk më pëlqen se unë pavarësisht se më mundoj të më mbushte mendja që e kam pëlqim vërtet për të dy, i thash, prap po të shijon këtë rëkëndshë. thash. Po normal, kjo është që më pengon mua, po kupton. Sepse ka ona tjetër, unë e shotonin që për shembull ai nuk është që ka lut me atë me tjetër në të njëjtën kohë. Ai është të venita. Ai ka për lojë, aty a punë e tina. Por ai është aty, i pëlqen, ka thonë më pëlqen vajza. E kjo rrinton ti me ta përqaf afirmitet maksimum, dizenjot afirmitet, unë e kam vetëm me një që është e mira jeme. Pikërisht, As s'kam me pas kur me ndjek tjetër. pikërisht. E ti nuk mundesh me pas atë afirmitet e më thonë mua ti më pëlqen. Kjo të tregon mua që ti je tu lujt. Edhe këtë gjë unë e kam aktual, më këtë e kam folë e kemi ditë. Nështë kjo ka fillu si lojë aty është shëndru më pëlqen, po jo më pëlqen dy veta. Jo po rri me këtë pa dhe kjo më pëlqen. Jo kom qenë signal. Po çfarë signal është jetë ditë me tonin? Come on. Be honest. Se nuk ka Pas është kush vajzë e re, s'ka eksperiencë, A pas e kështu i shumë, lexon. no, po ta më s'është kur gjë e rëndë, se ti thonë që ka bën ai gabim, kush e di çka. Thjesht mos luaj me mua. Kaq. Sepse unë Nuk mbështetin, besoj se po luan. mbështetin që ja kam dhënë është kanë si shoqënore. Nuk besoj se po luan. Thjesht është ndoshta vajzë e re, nuk di të lexoj gjërat ftohtë. Pa, pas është përfshirë. Nuk më duket lojë 100%. Ka pëlqim, po e shijon edhe kjo. Shumë. Po, ta, edhe unë ja thash në sy. Ma dhe diferenca tjetër ti do të më kuptu gjën, do gjënë që kur je tu fol me mua, e vjen Toni, e unë për shembull ja lëshoj rrugën. Do të më kuptu. Po pikërisht pra. E di ku është problemi këtu? Këtu është problemi që njerëzit, sidomos për shembull njerëz që janë pa shumë eksperiencë, siç është Benita, kujtojnë se çdo njeri lodh në një formë, pra një sjellje, një pattern, e interpretojnë njësoj te çdo person. Exactly. Ndërkohë që një pattern ti duhet ta interpretosh në bazë të atij personi që e bën. Po te unë s'mundet as me dashtë edhe me interpretu. Çfarë po thash? Se se jep Kështu që dhe lat me ujë e të tjerë, ajo e kujton se sinjali që ti e qartë. Në fakt ti duhet kuptosh tipin e Klodit edhe ta përkthesh. Una settimana. E, E, ama po, unë nuk e po kuptoj shumë gatuat, mirë, unë po, nuk duhet se ha. po, se tash, ose jemi me të vjetrën, ose me modernizu. Tash për mu, të los me ujë, qa dje me lojë, nuk kemi lujt, po unë e shoh si motër. A kupton? Po, Ja po. du të mirë, ne kam bëjë qyshe në fillim, sepse kam ndje ashtu. Edhe sa i kam dhënë këshilla. Po, Okej që kam pasur qëllime tjera në kuadër të lojës. po. Dhe, po jo me ta personalisht, a kupton? Po ti do të thjesht me lujt me ujë me dikana, a mo ngacmu kështu me fjalë, s'të më thonë, se unë E me pas di, mo, e di, e di. unë me pas pëlqim, unë e vjet të tjerë bajt pa mundra me të bë për veti. Niset flirtimi. Po jo ty tani. nga mrapa, Po, pra. se unë mrapa me nga ashtu nuk shkoj. Jo që jam unë në i princeshë, ku me di çka po du me ba une. Thjesht, nëse mu pëlqen dikush, ajo ka me pas attention vetëm për mu. A kupton? Nëse ai person e shoh vetëm pak që ka attention për dikë tjetër, në të njëjtën kohë, ose po luan, për mua si do që ti tash zero. Po. Lejo në çka kam jashtë situatën time. A dhe më po them kështu në E gjenerale. kuptoj, e kuptoj. Edhe kjo loja e trekançave çifteve më ka lodh. Nuk du me i pa ma. Edhe unë është ba, Inshallah, shumë e bezdisur. Inshallah bëhen çift edhe mbaron histori. Shumë e bezdisur. Aber Mama hat gesagt, kommt die Straße nicht I ka dal boja. Die Straße kann dich irgendwann. Ora 3? Liebe, Liebe, Apo jo? Liebelei. A shumë. Më shumë. Auf der Straße jeder Bulle kennt meinen Namen.